Gjurxhin Basha shkatroi de facto strukturat e kësaj partie. Miq, do mlidhemi me datën 11. A e dini ju që nuk ka preokupim më të madh për mua dhe për ju se ku do mlidhemi? 7600 vet. Faleminderit shumë që e imagjinoni dhe e thoni atë, sepse i vetmi vend ku ne mund të mlidhemi për treguar se jemi serioz me numrin e me të gjitha është Era Albania, por motin nuk e dim. Në partia e kombit më të madh në Europë, kombit Gjerman, partia kryesore, e ka kuvendin me 930 delegat. Peng Basha ne e bëri kuvendin 7600 delegat, që të mos di kush se ku fillon dhe ku mbaron, që të mos merret vesh se kush voton e kush nuk voton, që të jenë disa në sallë, të tjerë në liste. Por mbi të gjitha, ai vendosin kryet partisë demokratike me metoda funde krye antidemokratike një kryesi të emëruar prej tij. Dhe këtë po vuajmë ne sot. Kryesia e partisë demokratike në shkelje flagrante të parimeve të saj, 60% është emëruar nga kryetari. De facto, ajo është e paligjshme në parim, por është e paligjshme dhe me statut. Sepse statuti kërkon që antari i kryesisë të votohet dhe sekretari të votohet nga Këshilli Kombëtar me dy kandidatura dhe vot të fshehtë. Kryetari nuk votoi asnjërin prej ty 15 vjet gjithsej në fani, votoi me kandidatura të 21 të tjerë i nuk i votoi fare në Këshillin Kombëtar, por lexoi listën e tyre. Pra, në një mënyrë edhe Partia Demokratike përjashtoi votën. Akti ynë i parë madhor do të jetë rikthimi i votës. Por rikthimi më i fuqishëm që kemi bërë ndonjëherë në histori. Ne do vendosim primaret. Dhe primaret janë një vlerë e madhe. Qendrimet e Peng Bashës janë funde krye, anti-europiane dhe anti-amerikane. Përjashtimi votës është anti-europian dhe anti-amerikan. Vendosja e primareve është vlerë amerikane themelore e demokracisë. Vendosja, rikthimi pushtetit tek qytetarët, tek antarësia, është vlerë themelore e demokracisë në Europë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndaj dhe ne do rikthejmë votën, ta shtrojmë shtëpinë tonë në shtëpinë e vërtetë të lirisë. Do jeni ju, demokratë e demokratë dhe mbështetësit tuaj, që do votonin primare për deputetin. Do thot, ju do zgjidhni se kush do jetë kandidat për deputet. Do thot, ju do zgjidhni me votën tuaj kryetarin e Partisë Demokratike. Dhe nuk do mund të ketë më të komanduar. Kryetari, në rast se për arsye të caktuara, largohet apo dorëzon detyrën, statuti do t'ja njohat vazhdimin nën kryetarit, dhe gjersa të bëhen zgjedhje dhe zgjedhje do bëhen një afatcaktuar. Dhe përsëri, antarët me votën e tyre do të zgjedhin kryetarin. Statuti do sankcionoj. Nedin Bash.